Nagbita. A mund kanë dikur sot në klasë? Arit? Jo. Jo. Ana? Çka ka Ana? E ka u bërë në spital. Daris? Qka keni kështu? Agji është në spital. Agji? Ana Zemër? Qka ki arsimtarës? Sen. Qka është problemi? Sen. Po ti e kini halë, Ana. Tregoj arsimtarës. Kam plagosë babin. E kam plagosë babin. E di, Ana. E di, Daris Zemër, po... Dëgjoj e arsimtarën, Ana. Babi, unë ku marri për matë që është e ka kalu krizën, në tash është shumë mirë, e ka marrë vetën. Gjithë shka ka me shku mirë. Jo, e dini që Ana e ka një babë shumë të mirë, një policë shumë të mirë, u të është regu i heronë shumë raste, ka shpëtu shumë jetë, ti dush mu krenu për babën të Ana, Ana. Është një njëri im rekullushëm, edhe ljumëna krejtë që e kemi, apo? Po. Po ti dush me qenë krenuarës dhe mra arsimtarës. Qutash, bus qeshëm një herë, edhe ma je besën që gjithdo ditë kime qenë mirë. Në regull? Okej. Okay. Unë ku marë informatat që babi është për me ku dhitash. A i tash normal që i duhet pak me u rikuperu, dhe sa ta merë vete, po reziku ka kalu. Nuk ka më mërzit. A bo? Ti e ma e mira, a fo? Me mësu më koncentru mësime. Në regull? Darë i zemën, ti vitin e kalumë ke pas pak të lashe edhe mërzi për mamin, tash edhe për agjin, po ke qenë zanë si mirë. Kam qef me më përëmtu që edhe këtë vit kime qenë i mirë që shke qenë. A ma e bisa? Po, është tërë. Pjumët, pjumët, Daris. Mu koncentru ma shumë si me. Gjithë? Apo? Po. Regull. Tash... Këtë orë kemi me spjegu, një mësim të ri. Besoj që gjithin i me disponime të quarë simtare. Po. Apo? Ana, ma je besën? Sa e mirë je, gjithin i shumë të mirë. Atëherë, shkojmë mësimin e radhës. Fletorët i qëtë një mi mba, se kemi më marrë dhe pasën në të një. Atëherë, ora mësimit mbaroj. Shihemi orën e ardhshme. Shihemi. Edhe mos harroni, pyetjet në fund të mësimit, i bëni pyetjet për orën e ardhshme. Falëmirësit mirë. Thank you.
shoku jem jetën hoqa. Ja, ti ke punu për drejtësi, ja kush. Apo ta denaj kush? Kanë rusanët me temel. Pse? Ky matufi s'është i kënaqur me. Pse? Ç'është po ndodh? Jetoni gjallë. Njerëzit këtu kanë dalë një dorë. Është për në mërë masopi më adveti që e bona me ty, që janë vetëm peshk. Së më spëni në rahat. Ku e Zaho? Zaho të prit. Zaho të donë me bërë një telefon me ty, një sëtet me ty, mi qëru do e sa për bërë. Kështë së po donë ma më punu bashkë me ty, po donë. E din të dhe cëfarë. Së kam nevojë në me folë me ty, dheri sa të Zaho gjallë. Unë e foli me ta. Asë ty s'ka nevojë me ty. Asë më smerë iniciativë në orë vetëme. E? Pa që fatë. Roni, ditën e mirë të me. Kalo është mirë, avokat. I kam. Aran. Duna me të thonjë aty fjallë. Se, mrena në lukët për mërinë. Tu kisha lutë, Aran. E njëfë shumë mirë karakterin të një pëllsev. Të lutëm e zbënaj për të lakhi. Të lutëm. Avokat, a e po gjendë në bovës ta? Pikrisht. A menën që mu jenë me falë qatë puna ju? Oh, Aran, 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 mosu involvan problemet jetonit. Ato janë dy bandat ma të rëzikshme në Kosovë, jetoni me tonat aparat janë të shtetit, nuk mujti me bo. Kur gja, ti, si individ, pa do me luftu kundër ty. O, s'pa me interesën mu, avokat, qfar banda atala, ile? Qfar banda? Banda? Mu po më intereson baba jam, mu më kam prejnë familje o avokata, e kuptana ju ti? O, Ran, të ljutem më zbanajsa. Të ljutem, Ran, më sugot, leje, jetoni, qot jetoni vete dhe i mirët me problemet e veta. Nuk i nevojti më u fut në problemet jetonit. O, avokat, shqipim të ta spigu. Nuk është problem jetonit kur është në pytje baba jam. Së është familje, a e kupton ti që është me prejnë familje, dikon, a ju? E kuptan, avokat, bro. Qitën veti edhe matë tani. Aran, apo më premton që nuk keme bukur që? Po të premtoj që nuk muj me të premtu që s'ku me bodi qka. Hakun e babës tem, unë e vete marrë. Për pun tua, ti që am keni mu, mu më nëzirë mu prej burgut, unë s'ta harroj, të kumë thonë edhe maherët, avokat, unë s'ja fjallë të mija. Babës tem, qaj e qaj ka ndodh, unë nuk mëj me falë, avokat. Dë qam, e kom një ide.
Mësë rëbet, nuk është mirë me nëjtë veti. Avokat... Hajde shkojmë hajmë të rejtë, shka e. Avokat, mësëm kështë të lutë, na falim derit, po foli sikur me foli me një babë, me një miqë të emën. Nuk më i mardhë, avokat, se nuk jam gjendje të mirë mardhë. Kam nevoj vetë me nëjtë. Nuk është vetëmija e minë kësi rastë, rënë? Ashtë shumë e mirë vetëmija, avokat, edhe ti ke nëjtë vetë kërë ke pas nevojën tane, unë po kam qef me nëjtë vetë në shpitem, kam nevoj që ashtë të më qëtësu. Ikë. Shimi, avokat. Shimi. Kësha ljudë, rënë. Me ndo mirë. E ku menu në mati, avokat. Hajmë dhejtë për tëje. E, tërë këtë jali. Apo të vjen i nëta që ka pështu, Bobi? Asa mirë e bune. Qështë po shihet e pas ka pështuan? I dashur, unë me jetonin kam përfundu, gjithë shka ka marrë fund. Ne të dy kemi mbaru, po, është zhallë dhe shumë mirë që është zhallë, sepse fëmijët të dojnë shumë, janë të dhanën mas ti. Dhe me thënë të drejten, kove të fundit, a i ju kanë dejtë afer atyre, pa mvërsi se që ka kanë dohë. Zemër, a i nuk është njëri mirë, unë e ditë për të mirë këto. Edhe është personi kryesor që fëmijët nuk lidhen me mua. Edhe ma e me këto. Ai është njëri kryesor që unë jam i urryer këtë shtëpi. Dëgjo. Do të më fillu mi marr xhanat me qetësi. Kove të fundit je të punu shumë, ke nevoj pak për pushim, për qetësi. Vera është ende. Çka mendon për një pushim në det? Na bën mirë? Do të shke një shqipë të thuti këto. Është, hm? Pra, të mendojmë për pushime. E bojmë një pushim bashkë, po kësa i rabë pa bishta për mas. Aaa, e këshyrim për këto, ja, ajde. Ja, pushime meritojmë, a? Gëzuar. Gëzuar. Një më zanë, qëllëtëm. Fille mirë të është në qëtësu, edhe me besu, që gjithë qka ka me shku në regull. Mu qëtësu? Po. Unë mu qëtësu? Qysh moj unë mu qëtësu? Kur momentin ma të lumë tërë tjetës teme, shkoj me fmitë e minë banes të rej. Mi u tregu fmive banesën e rej, më bën telefoni edhe më thëtë njëri pa njoftën, burri mi jotë mi ka 300.000 euro bëqë. A e kuptën të? Taj, po dhe ti do është me kuptu që drejtësia që tu i ka. Qëto që është e mëshme në drejtësi. Një mëza, ti alo në këtë i vërsu në arbin. Ako ma ke kuror me të. Për të diso ke kuror me të, gjithdo për une ju, ti atë detyrimisht është edhe për une ti një mëza, kuptaje. Qka e mërë të folë? Unë, matë njeri, nuk kom kur gjo, absolut kur gjo me zveti. Ti e din që rasti e më është në proces shku nërzimit. Kur në lëndë është proces shku nërzimit, do me thonë, sa jenë gjyshme që atë person nuk i takon kur gjo pasoni. A e kupton ti? E kuptoj, deri dikon. E kupton deri dikon? E kupton deri dikon, a? E kupton deri dikon? O, nuk ka faj vesa që moti mund ka thonë, këfjellu se milot jo është ka bënë dalavere me ty. Ka me të ndru avokat, ka me gjithë avokat tjetër. Zënja njënë za të lutem, mos fyj. Edhe një gjithë do është me ditë. Qa këmë bo unë për ju njënë za, asë të një avokat në Prishtinë s'kish mund me bo. Ej, të kom brojt këndë një burit që mendën, të ti kitë nga pëjk e fmit në për malë, në për fusha. Pasta e ta këmë gjithë blersin, unë që kjo avokat i keq, ta këmë gjithë blersin 800.000 euro. E, din ti sojnë 800.000 euro sot njëmza. Qka janë mërë 800.000 euro, po ti vetë je qaj njëri që më ke thonë. 800.000 euro është pak, në fillim, ke thonë kjo tu kushtën ma shumë se 1 milion euro, mës në nënshkruj ma ke thonë, asë një herë. Edhe ta është ti, mu, po më thu që e kom pasunin e bërbashkët me burin. Këfjellu. Sa jo, në liqët, të ashtë do njëmë, za të është me kuptu që nuk e ke përfundu procedurat me Arbenin. Akoma je gruaja e ti me letra. Si
si është shkurëzu në Arbenin, Jonza. Gjdo të prunë e jotja, detyrimisht, është edhe prunë ati, kuptoje ligjet. O, s'kini me mujtë me bëha hajgare me Jonzën, asti. S'ki me mujtë me bëha hajgare. As Arbeni, as me pasunit babës tem. As me fmitë me, as me ndjerësën tem. A e kupton? A e kupton? Dije, sot e për gjithmonë. Edhe një po të atëpëm, ki me pas punë me muta shemas. Ndryshe këna muda me ty. Jonza. Vesa. Vesa! Kur në avokat? Ullë pak lëtë. Vesa. Kam një vlafë shumë serios me ty. Po, avokat? Vesa, a punon ti për mu, apo punon për një umëzën? Për ty, avokat. Për ty, avokat? Po. A po në më tregu qka i ke thonë ti një umëzës, qaj e pëdon me u largu për i zyrës tonë? E para, avokat, ti dush me kry drejt punën tonë, edhe one e respektoj shumë një umëzën, që ta këmë dosh me para lejmru për rëzicës që pepresin. Edhe dyta, shpresoj shumë, ama shumë, që ki mu këthy një milotin që ke qenë. Ti ke luftu për drejtësi. Vesa, ndëgja, ti e dim fort mirë se që kam ka ndohë mu kove të fundit në jetën temë. Të kujtohet makina me gumat të shpërthyme. Po. Të kujtohet që e kom qu familjen një shtetit, dy javë ditë. E ti? Së kom guzof mi prun shtetin temë, dy javë ditë. Të kujtohet kër ju në shku në shpinë e malit, kum ik. A të kujtohet, e po krejt këtu i kumbu për njomëzën, e cila sot do në milion zyrën tonë, edhe të kërkom pare. Ato jënë shumë pak, a e meriton ma shumë, kjo nuk është e drejta për njomëzën. Vesa, dunon e të tërhek drejtjën për herë të fundit. Se ku që është të më dhim të kryt, Vesa? Kljute me në kontratën e kjetër shtëpia, ledzoje, edhe e shepër kom punën. Punën për mu, unë të adhor rogën, jo njomëza. Avokat, nëse une nuk duna dhe si më të e bo punën mirë, une largona. Qef, kontrata. Vesa! Vesa! Oh, te haj, dreqë te haj. Po pse nuk e ngova mamin dhe ke shkon mjekësi? Mjë dhe aty ka parë, e kësha qenë një ordinancë. Vesa! Si është babi? Së është mirë, ba? Do në zotë i bëtë ma mirë. Shohë, ba, shyrë të është. Bëtë. A pesirë të mitë? Po, gati janë. Hajde një fëmijë një atë, ba. Baris? Salut. Shkut, ama t'ju kuqit. Kaloni bukur. Zemër, t'u bloqë. Ajde, kaloni bukur. Pishe as pak mua më në pishe titi, se. Në reko. Ajde. Kalosh mirë. Ajde, shpirë të qipemi. Ajde. Ba ujë fort, babi bëhet ma mirë. Gjithmonë ja ka dalë. Apo? Shobu. Ajde, ajde. Ajde, kaloni bukur. Kalosh mirë. Ajde. Tung! Ves, që ndodhë mu që kja, kur njës kisha mujtë me pësu. Që del bre ves miloti ka që besprem, kur njës kisha mujtë me pësu. Mu ka dok njeri serios, mu ka dok njeri i besës, i fjallës. I fajti një umëzaj, e ku mdi që është të përzidi qka, po që ka shku ka shlarkë, s'ma ka marrë menja.
Jo, jo, ai njeri sa tjeton për mësajke. Për mësajke. A një vis për këtë besni kopilin që ku marrë informata. Kë, i të merë shumë isha. Po që shdullë me një njeri me fol një fjallë të mirë për ta. I di, ku një shumë fjallë të këqia për ta, a i po merke me fajde. Njerës të tina po rëshë njerës, bile po shqyqën edhe drogë. Së të rëna. Te i për keqë. Kumë gjëtë mu kjo? Katastrofa. Zdi, njeri nuk ish mirë. Kërkujt bre mi besu, kërkujt bre vesë më si besa, 100%. Kur, kërkujt qëtë më gajnë një rezervë, gajnë një rezervë. Zban, unë o detyrova me shqit tokën, përshka këfmive. E pata shkunërzimin që jam proces shkunërzimit ala me ishburin, të edhin që akum hekon për ti. E di, po të kuptaj. Për hatër të fmive, balonas fakultetin, këtyne dyve mi shkollu, mu deshin parët. E di, po s'ki pas që ka me vepru ndrysha, i miljoti ka ndryshu shumë. Unë nuk e njafsha. A i sot ka pas më rëratën e fundit me maqit? Krejt pas në harru. Nuk e di njëms, përbes unë edhe punën ja kom lonë. Qysh? Si ke dalë te adit, e kom lonë edhe punën, ja. I kom thonë nuk vimo. Ja, ves, t'ljudna, për hatër të tës njëms, mëse ban ata. Ma bre ves, këthe më punë qika jem se ty kome të dasht ajo punë, është puna jo të ma e mirë. Je ka në sinqert me mu, ta di për nërë, si kur mu ka në qika jem, besan. Je më mënu shumë me të ndimu njëms, po nuk besoj që këthejna mu. Kjut nga këthe, mo se unë këmë një përgjësit madhe, masane, nuk mu i mu ka në rahat. Nuk është fa i jetë, është fa i milotit, a i ka but pa drejt. Po ti mës birë prej viktim e kësaj pune, këthep brevis, këthep kjuta. Nuk kom bisedu ala, po nuk besoj. Këm e ba gjithë shka, vish me të këtëpim punë. Tek e fundit edhe jam gjendje me bisedu me Miljote, mi thonë këthej e vesën se s'ka thonë kur që për ty vish e ka folë realitetin qika. Në mënu me ndimu ty një omës, po ma mirë është te, me përfundu punën tane, me drejtësi, këti. Kërë që është? Bes një kopili. A du me hapë? Së po ti. Qërë, që po të thëtë? Po thumë ja hapa? Okej, okay, mas jam dhe dhënë në këto hape. Porna? Porna? Darisë? Kjo e Gjorgji të ka pa një mund. Sa kom prej krejtë se nështë ta. Së në hangë, që e pak. Dhe merë pa. Ander. Qa është të? Me hongër, më boj furt. Qa ki? E mërzit për Gjorgjin. Se për Gjorgjin më mërzit për Gjorgji. Gjorgji mirë është. Po du me që bëvdes. Jo, bëgjes. Jeton është i furt, des, së më marrë për atëmë. Ti du të me ongër, me pushu, me shku në shkollë, me mësu, e që jeton në punën e koqa se suj. Daris, mësime e keni lëshu. Por në më qëshë me mësu pa babëmin. Du të me mësu, ju këmë thonë që du të me mësu. Jo, në alët në të sënë të shto gjina prapë se prapë du të me mësu. Bravo. E që babi ma të krenarë kur t'i kino dhe të mira. Ke? E di. Detyra dhëtë mi bëha na, se unë ka thire dhe kujdestarja në shkollë më ardhë u anku për juve. A u kry? U kry. Tash, dhëtë me shku me flejtares. Ana. Po rëmbe, po tukëtëm pa babin. Po darëm, po tukëtëm me flejt. Për 5 minuta vjene, okej? Okay? Zbën mu tutë, majte. Pa një mos në vjenë për 5 minuta rënë atë presën. Për 5 minuta vjene, sajte. Qo? Qo? Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Deposit.
Këtu jenë pikat që i kom zirë kur rinë këta. Që kjo është aty të tuneli, a që kështë? Kjo është tuneli, po. Këto... do të mërë ujtë farë që këtu zirën shumë. Këta rinë edhe nga rinjë shumë. Mas shumë të që ka nejtë kohës fundit, të kaloja. Që aty më liko? Në që aty më mami shumë. Të kaloja? Lojem, shkodroni, edhe unë kina eksperiencë me si bonda. Këta e kanë gjithë një ven me të kajsë nalt. Këta e në përgatit për me sëlmu, po nuk kanë me qenë përgatit në që se na i sëlmuin. Kështu që kjo ka me qenë veni dur ku kina një kohë. Kështu ato me pas kujtes se nuk muj me ditë që kanë apret atje. Na e në përgatit, o vlo. Përgatit? O vlo. O Luan. Më su gut. Së po më gut këto punë shkojnë kështu. Do të me vendosë ku bashkojnë a mas pari. Ata janë ma shumë numër, na që cënë do të me ditë. Duhet me këshyrë kogja mirë ku jenë, këta kryesorë në vynjeve, se këta janë koka e këtyne. Mas pari, duhet mi përcjellë. Duhet më konë komplet bonda atetë. Se i na vishtë tre vetë Luanë, s'pa më kutë. Tja që jesëm pikën, të cilë e venë po dojnë më shku. O vlovi shtë i kishtë ta shpyrta, s'pa na i garë. I kopin këtë bashkë. U kry Luanë, shkotër që ta shumë duhet me shku më naltë, se fëmit nuk flenë. Luma. Ha? Sa pi hapsit? Ka e një dojt? A juve 7000 nona. O syt ka më t'in zerë, veç me s't'kop shandorë që t'ash. Apo jetë sa du t'me dojt me t'shty? Hajde, hajde provoj e t'kall zërë shta. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. U lëllës se fdje është me mirë që ata djemë. Djema, e, djem. Lëse, hap një. Hajde, një, hajde. Hajde, hajde. Nalë, në njërë, gjëdi, nalë. Hajde. Ciao bo, puoi venire giù? Giù! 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 E che non sono i pesci, che non sono i pesci. Luan, che puoi andare a nonno, ma... O come am di jetën! Shere, Luan! Shere! Ai mori in preccio? Io se harz, harz, mi scu nonno. Oh! E da flank. Hajde. Hajde, nesne, nesne po drog se janë. Gjitë, ti, ti, ti! Luan! Luan! Gjitë! Në zdi populora, di shka këtë qa. Ej! Morlioni. Luan! Ashtu da, hajde, qalli! Yes. Sari, të shumë. Hajde. Hajde. Për e ka dojnë. Yes. Për kukër. E mirë.